Ky është një tutorial mbi përdorimin e platformës elektronike JSTOR për të gjithë studentët dhe stafin akademik të Universitetit Bujqësor të Tiranës. JSTOR është një platformë e cila u krijua fillimisht për t'i ardhur në ndihmë bibliotekave dhe botuesve akademik të kthenin punimet e tyre nga letra në format digital e për të ruajtur ato për brezat e ardhshëm. Në kuadër të projektit Clean Score, Fondacioni Shqiptar Amerikan për Zhvillim finalizoi financimin e një nisme të re nëpërmjet marrëveshjes së abonimit në JSTOR për të gjitha universitetet partnere. JSTOR është një platformë e thjeshtë në përdorim e do të ndihmojë në kërkime shkencore, përmirësimin e kurrikulave mësimore, mundësinë e pjesëmarrjes në konferenca e konkurse kombëtare e ndërkombëtare. Për të aksesuar platformën JSTOR, fillimisht duhet të logoheni nëpërmjet Mozilla Firefox në platformën S3 të universitetit. Logohuni në platformë nëpërmjet kredencialeve tuaja. Hapni përsëri faqen e sistemit S3. Në këtë faqe klikoni mbi lidhjen JSTOR. Në këtë moment, ju shfaqet platforma JSTOR. Mjafton të kërkoni nëpërmjet fjalëve kyçe dhe do t'ju shfaqen të gjithë artikujt e lidhur me temën përkatëse. Për të shkarkuar një artikull, mjafton të klikoni butonin Download. Kjo platformë digjitale i mundëson stafit akademik dhe studentëve të hulumtojnë në shumë fusha studimore dhe i ofron qasje në miliona artikuj, revista shkencore, libra referimi, pamflet në disiplina si art, shkencë, biznes dhe teknologji, shkenca humane, zhvillimi qëndrueshëm, trashëgimi kulturore, ekologji, botanik e tjerë.